Punonjësi i Gardës së Republikës Gentian Lelçaj, i cili i mori jetën vetes me armën e shërbimit, nuk është i vetmi që ka ndërmarrë këtë akt të rënd ndër vite. Sipas të dhënave që prej vitit 2018 deri më tani, 3 punonjës të tjerë të Gardës i kanë dhënë fund jetës në mënyrë tragjike. Në 30 qershor të 2018-s, gardisti 31 vjeçar Shkëlzen Qordja u gjeti pa jetë me një plumb në kokë në makinën e tij në garazhin e Gardës së Republikës. Ai ishte një nga 2 shoferët e ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj. Kjo ngjarje në ato kohë u mbulua me shumë mister, pasi u dyshua edhe për vrasje. 4 muaj pas kësaj ngjarje, mbrëmjen e 1 tetorit të poati viti, gardisti 30 vjeçar Ariol Mançe nga Përmeti i mori jetën vetes po me armën e shërbimit në ambientet e Gardës së Republikës. Në atë kohë, burimet sqaruan se shkaqet e ngjarjes nuk lidheshin me punën, por me ndarjen nga e dashura. Këtë arsye, 30 vjeçari nga Përmeti kishte rrëfyer në një mesazh edhe të atit, ndërsa më 15 tetor të 2024-s, gardisti 37 vjeçar Henri Haxhiraj ndoroi jetë në spitalin e traumës pasi qelloi veten me plumb në kokë, teksa ndodhej në banesën e tij. Ai ishte vëllai i këngëtares së njohur Sheila Haxhiraj dhe sipas deklarimeve të familjarëve në polici, 37 vjeçari vuante prej kohësh nga depresioni. Në muajin shkurt të vitit 2019, gardisti Alket Arapa i vrau me armën e shërbimit bashkëshorten e tij, 36 vjeçaren Ervilma Seferi. Për këtë krim, 44 vjeçari u dënua me 35 vite burg nga gjykata e Tiranës, teksa ai deklaronte se si motiv kishte xhelozinë, me dyshimet se bashkëshortja e tradhtonte, por në atë kohë pas arrestimit, në gjendje të rënduar psikologjike, Arapa kishte tentuar t'i merrte jetën edhe vetes në ambientet e drejtorisë së policisë së Tiranës, ndërsa në maj të vitit të kaluar, një efektiv 28 vjeçar i Gardës së Republikës u vetplagos në mjediset e KQZ me armën e shërbimit aksidentalisht teksa po e pastronte. I riu ishte shoqëruesi i Ilirian Celibashit.